tako da je moglo odmah da se... Ekipi specializuar i deminimit vërtetoj se bëhet fjalë për një granat dore M52, që është përdorur në incident. Me qenë se në vendin e ngjarjes ka munguar ndriçimi, prokurori ka urdhëruar që vendi i ngjarjes të shikohet edhe sot, në mënyrë që të gjenden më shumë dëshmi për këtë vepër penale dhe autorët e saj. Hetimet po vazhdojnë edhe më tej, nuk ka të dyshuar me që bëhet fjalë për persona ende të panjohur, nuk ka pasur as të lënduar. Dëmet janë ende duke u vlerësuar, por janë shumë të mëdha. Ka vetura të dëmtuara, ka bullëja e dëmtuar, ato tani i konstatoi ekipi hetues.